Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, gjërat mund të ndryshojnë për mirë për ju të dashuruarit. Nëse ju do të tregoheni më aktiv dhe të mos i nënshtroheni fatit, kjo e hën pritet jetë në shenjën e raporteve intensive me partnerin. Beqarët do të jenë me fat në dashuri, do të mund të nisin një lidhje. Financat do i keni nën kontroll. Deni, jeni një periudhë ku ritmi punës suaj duket se ka rënë dhe kjo është e kuptueshme, pasi impenjimet kanë qënë të shumta. Partneri ju nxit të merrni vendime të shpejta. Beqarët do të nisin një lidhje pasionante të cilën mund të përfundojnë në diçka më shumë. Në planin financiar, kujdes me shpenzimet, mund të keni vështirësi. Binjakët, Mërkuri dhe Jupiteri sot favorizojnë zgjidhje praktike për ju që jeni në një marrëdhënie. Edhe afërdita sot do të jetë kujdestarja jetës suaj sentimentale. Beqarët do të kalojnë momente të vështira dhe nuk do të kenë mendjen të dashuria. Në planin financiar, duke se gjithçka është në rregull. Gaforia Një kuadër ujor i paqartë bën që ju të dashuruarit jeni në mendje dhe në zemër disi konfuz, me gjithë humorin jo dhe aq të mirë dhe do të jetë normale. Beqarët do të kenë mundësi vetëm për aventura kalimtare. Financat do të jenë në gjendje të shkëlqyer. Luani Yjet në favorin tuaj janë vërtet të shumta, prandaj dita e sot me për ju që jeni në një marrëdhënie në përgjithësi do t'ju ofrojë momente shumë interesante. Beqarët parashikohet të nisin një lidhje serioze. Financat do të jenë të mira fal menaxhimit tuaj të mirë. Virgjëresha Jupiteri dhe Saturni, në një orbit jo shumë të favorshme, mund të stimulojnë nostalgji dhe melankoli për ju të dashuruarit. Mundoni që këtë ditë ta kaloni në pranë të shumë njerëzve. Beqarët duhet të mendohen mirë para se të hedhin hapin. Në planin financiar, fati do të jetë në anën tuaj. Peshorja Për disa probleme të mbetura pezull në marrëdhënien çift, sot mund të keni mbështetje në Jupiterit dhe Saturnit, ndonse janë planete që mund të sjellin edhe pak stres. Beqarët do të marrin disa propozime, por nuk do të ndihen ende gati për të hedhur rapa. Në planin financiar, gjithçka do të ecë mirë. Akrepi Duke pasur parasysh kuadrin ujor, ka të ngjarë edhe sot të jeni të impenjuar në maksimum me problemet në çift. Megjithatë, mund të keni edhe një surprizë të bukur. Për beqarët priten ndryshime të mëdha në jetën e tyre, saqë do ju duket vetja si në ëndër. Saturni do të jetë aleat për financat tuaja. Shigjetari Vazhdon tranziti luftarak i Marsit në shenjë. Si zakonisht, sjell ritme frenetike dhe gati të papërballueshme, por që do të ketë rezultate pozitive për ju të dashuruarit. Beqarët do të hedhin hapat e parë drejt një lidhje të qëndrueshme. Në planin financiar, parashikohen vështirësi të mëdha. Britjapi Edhe pse në bazë të një kuadri ujor mjaft aktiv, nuk do të keni kohë të merrni as frymë. Aq shumë do të jeni të impenjuar, saqë partneri do të ndihet i braktisur. Beqarët nuk do të kenë mendjen fare të dashuria dhe do vazhdojnë ende të jenë vetëm. Financat as pak të mira. Ujori Në këtë vrullë që keni marrë ju që jeni në një marrëdhënie nuk përmbaheni, por hapni sytë se mjafton një pengesë vogël për t'ju rrëzuar vetë. Beqarët duhet të presin edhe pak kohë, sepse po nxituan mund të lëndohen. Financat paraqiten të mira. Peshqit Mund të keni disa probleme të vogla, por kjo nuk do t'ju pengoj për të organizuar e kaluar një ditë interesante me njeriu në zemrës. Mërkuri ju stimulon fantazinë. Beqarët do t'jen gati edhe për aventura për të mos qëndruar vetëm. Në planin financiar, do t'jeni me fat. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve me madhe në rajon.